Dy investimet amerikane, hidrocentrali i Skavicës dhe termocentrali i Vlorës, janë një hap shumë pozitiv për të tërhequr më shumë sipërmarrës të huaj në vend. Të dyja këto janë investime madhore, të cilat ne mendojmë që do jenë një moment i rëndësishëm në thithjen e investimeve të tjera në Shqipëri. Në forumin e përvitshëm për bizneset, presidenti i Dhomës Amerikane Enio Jaço tha se investitorët stepen nga ndryshimet fiskale, ndërsa ligjin për tatimet e konsideroi të vjetër. Investitorët e gjejnë të vështirë të planifikojnë në plan afatgjatë, në qoftë se ne kemi një ndryshim të vazhdueshëm, frequent, çdo vit të sistemit tatimor. E bën të paparashikueshëm, bën të vështirë, dhe për hir të vërtetës e bën jo atraktiv. Ligji për i tatimeve është krijuar në vitin 1998, i cili nuk e ka atë strukturën moderne të raportimit financiar ndërkombëtar. Në përgjigje të këtyre shqetësimeve, drejtoresha e tatimeve Delina Ibrahimaj njoftoi se ligji për tatimet do të ndryshojë. Viti 2021 do të filloj punën për hartimin e një ligji të ri, që është një kërkesë edhe e kapitullit EBS, e kapitullit negociator, për të pasur një ligj më të thjeshtë dhe më lehtësisht të zbatueshëm. Ministria e Financave është duke punuar për një strategji afatmesme të politikave fiskale. Po ashtu Ibrahimaj tha se do të bëhet automatik edhe rimbursimi i TVSH-s për bizneset, në mënyrë që të shmangen burokracitë dhe vonesat.